Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Çmendet i riu, hetë të dashur nga kati gjasht i hotelit. Kosovë, një lajm i hidhur vjen nga Kosova, ku mësohet se një iri ka hedhur nga dritarja e hotelit një vajzë. Mësohet se 27 vjeçari nga Kosova ka hedhur nga dritarja e hotelit të katit të gjasht një vajzë argjentinase. Vajza ka humbur jetën në vend, ndërsa i riu është arrestuar, transmeton Shikopik News. Ngjarja ka ndodhur në fush Kosovë, ku e reja e moshës 27 vjeçe është hedhur nga kati i gjasht i hotelit, ku po qëndronte me shtetasin me iniciale EN. Mësohet se ngjarja ka ndodhur pas një konflikti që kanë pasur të dy. Gjykata tashmë ka caktuar masën e paraburgimit kundër të pandehurit EN me shtetësi zviceriane. Caktimi i masës së paraburgimit ka kohëzgjatje një muaj. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.